Prinder të ditës së shkollës, në ambientet e shkollës filore të mesme të Sadulla Brestovci, u mbajt programi kulturor artistik. Në këtë manifestim, u bë edhe emrimi zyrtar i kësaj shkolle, me emrin e historianit, studiuesit dhe veprimtarit nga Gjilani, Sadulla Brestovci. Të pranishëm në ditën e shkollës, përveç nxënësve dhe mësimdhënësve, ishin edhe kryetari i komunës së Gjilanit, Lutfi Aziri, përfaqësues nga Drejtoria Komunale e Arsimit dhe familjar e shok të veprimtarit Sadulla Brestovci. Para programit të kushtuar ditës së shkollës, disa nga mysafirët mbajtën fjalë rasti në nderim dhe kujtim të veprës së intelektualit Sadulla Brestovci, emrin e të cilit tashmë me krenari e mban kjo shkollë. Drejtori i kësaj shkolle, Ruhan Zymberi, ka vlerësuar lart kontributin e veprimtarit Sadulla Brestovci në fushën e historiografisë, duke thënë se figura e tij bën pjesë në pleadën e studiuesve të njohur të historisë shqiptare. Ndonë se Sadulla Brestovci nuk patjetë të gjatë për të punuar më shumë se 10 vite në fushën hulumtuese shkencore, për këto vite të veprimtarisë së tij në sajet e vullnetit të çelik që dispononte, si dhe në sajet e vullnetit të madh që kishte për të punuar, arriti sukseset të jashtëzakonisht mëdha në zbulimin, seleksionimin, skenimin dhe përpunimin e dokumenteve arkivale. Duke vlerësuar lart kontributin e tij në fushën e historiografisë, mund të themi se Sadulla Brestovci bën pjesë në plejadën e studiuesve të njohur të botës shqiptare. Prandaj, me krenari, shkolla jonë e mban emrin e tij. Kryetari i komunës së Gjilanit, Lutfi Aziri, ka thënë se kjo shkollë mban emrin e historianit më të madh shqiptar në kohën e tij, pasi profesori Sadulla Brestovci ka lënë gjurmë në historinë shqiptare dhe do të bëj dritë edhe mbi këtë shkollë. Manifestimi në shkollën tuaj e bën prezenca familjes Brestovci, e familjes profesorit tonë të dashur, historianit të njohur dhe historianit më të madh në kohën e vet shqiptar, në një periudhë kur ishë Jugoslavia si krijesë dhe për mjekët e shqiptarëve në atë kohë për liri dhe për autonomi ma të gjangë politike, kulturore, kam bo që njerë për atyri njerëzve, njerë për atyri autoriteteve dhe njerë për atyri historianve që ka shty këto të drejta i ka shty me guzim intelektual, me dije edhe me punë ka qenë vetë se të dhe Brestovci. Është dëshmije gjallë veprës dhe punës madhe që Sadulla Brestovci ka lanë trashëgimi shqiptarëve, jo vetëm në Kosovë, po shqiptarëve në Ballkan. Shpirti i tij sot bën dritë mbi këtë shkollë. Shpirti i tij sot bën dritë mbi çdo fëmijë tonin që mëson, që lexon shkollën e parë apo që studion nëse çfarë do shkence dhe çfarë do drejtimi që merr. Këtë manifestim e nderuan edhe familja Brestovci e me që rast para të pranishmëve foli edhe djali historianit të njohur Gjilanas, Shpend Brestovci. A i tha se familja Brestovci ndihet e nderuar që një shkollë së pari në Gjilan mban emrin e babait dhe me krenari e përditësojnë emrin e ti. Na si familje jemi jashtëzakonisht nderuar që një shkollë në Gjilan së pari e mban emrin e babës tem. Po, na keni bo edhe jashtëzakonisht krenar që kjo shkollë është model në mënyrën qysh e keni organizu edhe qysh për mirë mbani. E sot bile mora vesh edhe prej drejtoreshës të arsimit që është shembull edhe në sukses. Ndihemi shumë krenar që kjo shkollë e mban emrin e babës. Na ju kemi pru disa libra për bibliotekë. Falenderime dhe nderime për këtë emrim ndjeu edhe bashkudhëtari i profesorit Brestovci, Mehmet Halimi, i cili vlerësoi lart veprën e shokut të tij, që sipas tij do të jetojë bashkë me njerëzimin. Buri është i fortë për zjarr, buri është i fortë për hekurin e tij. Hekuri është i fortë për zjarrin e shtrit. Zjarri është i fortë për ujë fikë. Uji është i fortë për rrethën e vaj. Rrethën e fortë për era e shpërndarë. Era është e fort për njeri që ndronë, njeri është i fort për smundja e poshtë. Për smundjes finale është vdekja, a ka diçka pas vdekjes? Ka, është vepra madhore, që nuk dhe shkurë. Vepra madhore, e sa të nga Brestovcit, të titoj gjithmonë e jetër, sa të këtë njerës, e sa të këtë pilion që të të vazhdojë rrugën e ti.
Për ta vestuar ditën e shkollës së tyre, nxënësit e të gjitha moshave kishin përgatitur një program të larmishëm me këngë, valle e poezi, dhe në të morën pjesë nxënës nga të gjitha grup moshat. Në fund të programit, drejtoria e shkollës në mënyrë solemne i shpërbleu mësimdhënësit e kësaj shkolle me menjoje falemderimi për kontributin e tyre në arsim dhe mësimdhënje. Me këtë rast, arsimtarja e gjuhës shqipe nga viti 1981 dhe pjesë e kësaj shkolle nga viti 2012, Sofie Veseli Muja tha se kjo shkollë është model, si për nga stafi, ashtu edhe për nga nxënësit dhe menaxhimi. Sot e patëm ditën e shkollës, emrimin e shkollës son Sadulla Brestovci. Jemi munduar të pregadisum të gjithë, jemi angazhuar, ne arsimtarët e gjuhës, të muzikës, të artit, po dhe klasëve të urta cikli olt, prej parashkollorëve të gjithë janë angazhuar për me pas një sukses sa më të mirë. Nxënësit i dua shumë, një mesazhi im për ta është që të punojnë sa më shumë, se vetëm me punë mund të arrijmë çdo gjë. Shkolla filore dhe mesme e ulët Sadulla Brestovci punën edukativo arsimore ka filluar në shtator të vitit 2012 me dy ndërrime, respektivisht me 15 paralele të mësimit të ulët dhe me 13 paralele të mësimit të mesëm të ulët.